Me emrin Allahut mëshiruesit mëshirëbërësit. Ullu ose shtriu në një vend të rehatshëm. Mbyll syt dhe lejo trupin të pushoj. Merr frymë thellë, ngadalë, duke ndjer ajrin që mbush mushkrit. Mbaje frymën për një çast dhe nxirre ngadalë. Ndjehu i pranishëm në këtë moment. Çdo shqetësim, çdo tension lirohet me çdo frymarrje. Merr edhe një frymë, thith ajrin, ndjej qetësinë që mbush mushkrit. Mbaje frymën një çast dhe nxirre ngadalë duke larguar çdo tension. Ndërsa vazhdon frymarrjen, thuaj në mendje ose me zë: Bismillah, në emër të Allahut. Lejo që çdo frymarrje të lidhë më thellë me praninë e Allahut dhe sigurinë që ai ofron. Merr frymë thellë dhe thuaj Allahu Ekber. Zoti është më i madhi. Përqendro vëmendjen tani dhe reflekto tek emrat e Allahut të shenjtë për begati dhe risk. El Fetah, ai që hap dyert e mirësisë, bollëkut dhe mundësive të reja. Imagjino dyert që hapen para teje, duke të ofruar rrugë të reja dhe mundësi të pasura. Reflekto për të gjithë momentet kur zgjidhja erdhi papritur, kur një derë u hap papritur, kur një e mirë të arriti në mënyrë të butë dhe të qetë. Shumë bukur. Tani vazhdoj me emrin El Rezak, furnizuesi ynë më i madh. Ai që sjell risk nga drejtime që ne nuk i presim. Reflekto për një moment mbi mënyrat e panumërta se si Allahu të ka furnizuar deri sot. Përmes njerëzve, mundësive, situatave, momenteve të papritura. Gjej në zemër se risku yt është tek Allahu, i garantuar dhe i shkruar për ty, dhe askush nuk mund ta largojë furnizimin që ai ka caktuar për ty. Vazhdojmë me emrin Allahut El Gani, i pasuri, i pafund, i vetë mjaftueshmi, ai që nuk ka nevojë për asgjë, ndërsa çdo krijesë ka nevojë për të. Reflekto se bollëku i tij nuk shteron kurrë dhe është i mjaftueshëm për çdo kërkesë të zemrës tënde. Gjej siguri dhe qetësi duke ditur se furnizimi yt vjen vetëm nga ai, nga një burim i pakufishëm dhe i përjetshëm. Gjej bollëkun e tij që nuk shteron dhe mjafton për çdo nevojë.
Shumë bukur. Tani vazhdojmë me emrin El Wahhab, dhuruesi i madh. Ai që dhuron pa mas dhe pa pritur asgjë në këmbim. Lejo zemrën dhe shpirtin tënd të hapet për dhuratat e tij hyjnore të vazhdueshme dhe të papritura në kohën e tij më të përsosur. Lejo zemrën të hapet për mirësi të reja, duke besuar se Allahu dhuron me bujari të pakufishme. Lejo shpirtin tënd të pranoj me besim dhe qetësi bujarinë e pakufishme që Allahu sjell në jetën tënde. Shumë bukur. Merë frymë thellë tani dhe përsërit pas meje. O Allah, ti je El Fetah, El Rezak, El Gani dhe El Wahhab. Hap për mua dyert e bollëkut dhe pasurisë dhe më furnizo me rizq të pastër, të bollshëm dhe halal. Merë frymë thellë dhe ndërsa nxjerr ajrin, imagjino çdo shqetësim financiar të largohet. Lësho çdo frikë ose çdo pengesë që të ndalon të pranosh begatitë e Allahut. Ndërsa thith ajrin, imagjino një dritë të ngrohtë që mbush jetën tënde me bollëk, me pasuri të ndeshme dhe mundësi të pafundshme. Shiko veten duke jetuar në begati, duke ndihmuar të tjerët dhe duke ndjerë siguri, bollëk dhe qetësi. Lejo që El Fetah të hap dyert për ty. El Rezaku të të furnizoj çdo nevojë. El Gani të të mbush jetën tënde me mjaftueshmëri dhe El Wahhabi të të sjell dhurata të papritura dhe të bollshme. Lejo çdo fjalë të deportoj në trup dhe shpirt duke krijuar ndjesinë e sigurisë dhe bollëkut. Në këtë qetësi dhe paqe shpirtërore drejtoj zemrën te Zoti dhe thuaj me besim: O Allah El Fetah, hap rrugët e mia drejt rizqut tënd të pastër dhe të bollshëm. O Allah El Rezak, furnizon mua, familjen time dhe të gjithë ata që kanë nevojë. O Allah El Gani, më mbaj të lirë nga shqetësimet dhe varfëria dhe mos të lejo të jesh e mvarur nga askush tjetër përveç teje. O Allah El Wahhab,
Dhuroj shpirtit tim dhuratat më të bukura dhe të papritura. O Allah e Rezak, më ndihmo të jem mirënjohëse dhe e mençur në përdorimin e riskut tim dhe të shpërndaj nga ajo që ti më beqaton. Derisa i thua këtë lutje ngadalë, gjej çdo fjalë të lutjes duke u bërë pjesë e shpirtit tënd. O Allah, më beqato me rizq të pastër, të bollshëm dhe të vazhdueshëm. O Allah, më largo çdo pengesë që më ndalon të arrij begatin që ke caktuar për mua. O Allah, shpërndaj mëshirën tënde mbi mua, mbi familjen time dhe mbi ata që kanë nevojë. Merë frymë ngadalë tani dhe ndiq ndjesinë e qetësisë e sigurimit që këto lutje krijuan brenda teje. Tani ngadalë sjell vëmendjen tek trupi dhe ambienti përreth, lëviz gishtat dhe këmbët dhe merr një frymarrje të thellë. Përqafon ndjesinë e mirënjohjes dhe bollokut që mbush zemrën tënde. Mbaje këtë energji gjatë gjithë ditës, duke ecur me besim se Allahu është furnizuesi yt i pafund. Dhe kur të ndihesh gati, hapi sytë. Shpresoj që ky meditim të ka sjellë qetësi në zemrën tënde, dritë në mendimet e tua dhe besim të thellë në bollokun që Allahu ka përgatitur për ty. Mbaje këtë energji, këtë siguri, këtë mendësi, bolloku dhe këtë afrim me Zotin në çdo hap të ditës tënde. Faleminderit që ishe këtu sot me mua. Më trego në komente se si të pëlqeu dhe si të ndikoi ky meditim dhe mos harro të ndash me miqtë e tu që mund të kenë nevojë. Kujto, sa më shumë të japësh, aq më shumë do të marrësh. Allahu i do njerëzit bujar, ashtu siç është ai vetë. Uroj një ditë ose natë të mrekullueshme deri herën tjetër. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Assalamu alaikum.